अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Mësimi I Islamit, pra ai mësim që erdhi profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, na udhëzon në çdo çështje. Nëse ne do ta praktikojmë gjithë secili nga ne këtë udhëzim, mund të krijohet një shoqëri e këndshme. Sot bota jo muslimane që akuzon Islamin dhe veprimet e muslimanëve, në vend të kësaj akuze të shikonin udhëzimin që jep Islami dhe profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe kur e bëjnë këtë gjë dhe kur shikojnë edhe praktikumin e këtij udhëzimi nga muslimanët e devotshëm, edhe habiten dhe ndikohen. Por për fat të keq, shumica e muslimanëve e lexon këtë udhëzim të Zotit të Madhërisëm dhe edhe e nderon, por kur vjen koha për të hedhur në vepra këtë udhëzim, më njohen. Kurani famlart sjell një mori porosish, por nëse I mbledhim të gjitha ato, dhe Zoti I Madhërisëm duke I mbledhur të gjitha ato ka thënë në një fjalë, duke thënë laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, që sigurisht ju keni në të dërguarin e Allahut një model të përsosur. Dhe jeta e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, nga shtëpia deri në lidhjet shoqërore, e gjitha ishte në përputhje me porosit e Kuranit famlart. Kështu që suksesi I vërtet yni do të jetë atëherë kur ne do ta ndjekim këtë model në çdo çështje të jetës sonë. Nganjëherë njeriu në çështjet e mëdha tregon një model të mirë, madje shumë të mirë, por në çështje që në duken të vogla, I anashkalon në atë mënyrë sa që lë përshtypje sikur këto nuk kanë asnjë vlerë. Ndërkohë,
I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka treguar vëmendje të veçantë edhe në thënjet e tij dhe në veprat e tij pikërisht ndaj këtyre gjërave që duken të vogla. Andaj, nëse ne dëshirojmë të kalojmë jetën me qetësi, nëse ne dëshirojmë të tërheqim bekimet e Zotit të Madhërisëm, atëherë kemi nevojë që të bëjmë pjesë të jetës sonë ato morale, ato sjellje që udhëheqësi ynë i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam na ka treguar përmes jetës së tij. Dhe pastaj në këtë kohë shërbëtori i tij i vërtet Hazrat Mesihu premtues sallallahu na i ka paraqitur qartazi dhe na tërhoqi vëmendjen që t'i zbatojmë ato modele. Duke u referuar kësaj, sot do t'ju tregoj disa gjëra për përgjegjësitë që kanë burrat ndaj grave. Burrat si i zoti i shtëpisë kanë përgjegjësi, edhe si bashkëshort kanë përgjegjësi, edhe si prind kanë përgjegjësi, pastaj edhe si pasardhës, pra fëmijë kanë përgjegjësi. Nëse çdo burr, çdo mashkull i kupton këto përgjegjësi dhe përpiqet t'i zbatojë, t'i përmbush ato, atëherë pjesa kryesore e shoqërisë do të bëhet me paqe. Dhe po këto gjëra do të përkthehen edhe në edukimin e fëmijëve dhe ne pra burrat bëhemi mjet për të sjell një brezni të lirë. Edhe po këto gjëra vendosin qetësinë e shtëpisë. Këtë kohë shpesh na vijnë ankesa nga shtëpi të ndryshme ku burrat duke u mburur, duke u kujtuar veten si të zotë të shtëpisë, mendojnë se gëzojnë të gjitha të drejtat dhe nuk respektojnë as bashkëshorten dhe as u japin të drejtat dhe nuk kujdesen as për edukimin e fëmijëve. Ankesa të tilla kemi edhe nga India, edhe nga Pakistani, pra ankesat vijnë nga gratë, të cilat kanë shprehur që si ata janë dhunuar, janë rrahur barbarisht nga bashkëshortët e tyre. Madje edhe në këto vende, disa njerëz duke jetuar edhe në këto vende bëjnë veprime të tilla. Pastaj ka ankesa kur burra si prind abuzojnë duke i rrahur fëmijët e tyre brutalisht. Nëse dikush sillet në këtë mënyrë edhe pasi e ka pranuar Hazrat Mesihu e premtuar alayhi salatu wassalam dhe dëshiron të jetojë si ata muslimanë të cilët nuk kanë asnjë njohuri për fen, atëherë duke bërë bejt, duke u betuar në emër të Zotit që do t'japin përparësi besimit mbi botën, nuk kanë asnjë vlerë betimin e tillë. Mashkulli që ka përgjegjësinë për ta përmbushur si Zoti i shtëpisë, a e përmbush këtë përgjegjësi apo jo? Nëse e përmbush, atëherë nuk mundet që shtëpia e tij të ketë dhunë. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam na ka treguar rëndësinë e tauhidit. Tha që i Zoti i shtëpisë duhet të përmbush përgjegjësinë e vet, edhe ai vet ka dhënë modelin e tij dhe duke dhënë modelin ai
nuk ka përdorur dajak, por vetëm mëshirë. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, pavarësisht se kishte angazhimet e shumta për të drejtuar umetin, ai prap se prap i përmbushi të drejtat, detyrimet që ka pasur brenda shtëpisë, edhe si i zoti i shtëpisë, edhe si bashkëshort. Se pari ai u tregoi antarëve të shtëpisë se përgjegjësia e tyre kryesore është njëshmëria, përmbushja e njëshmërisë së Zotit, vendosja e tauhidit. Hazrat Aisha radhiyallahu anha tregon që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam çohe për namazin e natës, edhe përpara se të fillonte sabahu, pak para se të fillonte sabahu, vinte dhe na spërkaste ujë, duke thënë çohuni, falni namazin, edhe përmbusheni detyrën që i takon Zotit të Madhrishëm. Dhe pastaj si ai përmbushte detyrimet ndaj familjarëve, ndaj pra të afërmëve të shtëpisë, të antarëve të shtëpisë. Hazrat Aisha radhiyallahu anha tregon që punët që në shtëpitë e tjerëve bënin vetëm gratë, ai i bënte edhe ato. Hazrat Aisha radhiyallahu anha tregon që aq kohë sa ai qëndronte në shtëpi, ai ndihmonte bashkëshorten derisa ai vinte thirrje për namaz dhe atëherë shkëpute. Ky është modeli i tij dhe pikërisht këtë model duhet ta përvetësojmë. Dhe nuk duhet të sillemi me bashkëshortet në atë mënyrë që është e barabartë me dhunë. Hazrat Aisha radhiyallahu anha, duke treguar më hollësisht, tregon se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam vet arnonte rrobat, vet i rregullonte këpucët, vet merremetonte derën e shtëpisë, pra rregullonte derën e shtëpisë, duke i marrë parasysh këto modele. Shumë nga burrat tan duhet të analizojnë veten e tyre dhe duhet i kushtojnë rëndësi që vallë e tillë është sjellja e tyre në shtëpitë e tyre apo jo? Duke u treguar rëndësinë sahabëve të tij, pra të kësaj pike, Hazrat Abu Huraira radhiyallahu anhu rafen këtë hadith, që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha që i përsosur i ndër besimtarët është ai që është i virtytshëm, dhe i virtytshmi nga ju është ai që është i mirë ndaj bashkëshortes dhe ndaj familjes së vet. Kështu që çdo kush që nuk ka sjellje të mirë ndaj bashkëshortes dhe ndaj fëmijëve të vet, ai duhet të analizojë që pikërisht mirësjellja ndaj bashkëshortes dhe ndaj fëmijëve nuk është thjesht një virtyt i zakonshëm, por sipas profetit sallallahu alaihi wasallam, pikërisht kjo është shenjë e lartësisë së besimit. Duke treguar detyrimet e burrave dhe detyrimet që ju takojnë grave, Hazrat Mesih ibn Islam thot që Hazrat Mesih ibn Islam thot pra që përveç gjërave të paturshme në çdo që tjetër duhet të tolerojmë gratë. Mesih ibn Islam thot, mua më vjen turp që duke qenë burr të luftoj me gruan. Zoti na ka bërë burra edhe ne duhet ta falenderojmë këtë gjë, dhe këtë mund ta bëjmë vetëm duke i respektuar gratë. Thot Mesih ibn Islam, një herë, pra thuhet që një herë tek Mesih ibn Islam u përmend për një shok i cili u soll keq me bashkëshorten e vet. Mesih premtues sallallahu alaihi wasallam i erdhi shumë keq dhe ai tha që sahabët, antarët e xhamatit ton nuk duhet të jenë të tillë. Pastaj
Rafimtari thot që pas kësaj Mesiu premtues sallallahu alaihi wasallam shumë gjatë foli për detyrimet që kanë burrat ndaj grave dhe pastaj tregoi që gjendja ime është e tillë që vetëm një herë un i kam bërtitur gruas dhe e ndjeja se bërtitja ime ishte e përzier me ndonjë dhimbje të zemrës, po megjithatë nuk kisha nxjerr asnjë fjalë fyese nga goja. Por me njëherë pas asaj unë fillova t'i kërkoja falje Zotit të Madhrishëm dhe shumë gjatë i kërkova falje dhe me shumë përullësi fala edhe nafilet dhe bëra edhe sadaka, duke kujtuar se ky shtrëngim nga ana ime mos vall ishte për shkak të ndonjë mëkati të fshehtë që kisha. Pra, ky është modeli i Mesiut premtuar alayhi salatu wasalam për ne. Dhe kur ndonjë shok ishte sjell keq ndaj pra bashortes, atij i erdhi shumë rënd dhe ai këshilloi gjithë anëtarët e xhamatit që nuk duhet të ishin kështu dhe tha që ata njerëz që ngrejnë dorën ndaj kundër gruas duhet të shqetësohen dhe jo vetëm të ngrejnë gruan në këtë kohë disa njerëz edhe dhunojnë. Pra sa shumë duhet të shqetësohen ata. Sipas profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam njerëzit e tillë nuk janë të përsosur në besim, ata duhet të shqetësohen për besimin e tyre. Dhe pikrisht për shkak të porosisë së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam edhe Mesiu premtues sallallahu alaihi wasallam ishte i shqetësuar sepse ai thoshte se ai që nuk ka të fortë besimin, ai mund të rrëshqas edhe në shumë gjëra të tjera. Kështu që siç u thash në fillim që këto gjëra duken të vogla, por ama nuk janë të tilla. Në këto vende gjëra të tilla shkojnë deri në polici dhe xhamati njolloset. Njerëzit e tillë shkaktojnë një nam të keq dhe po ashtu tërheqin mospëlqimin e Zotit. Disa njerëz thonë se gruaja ka filan këtë gjë dhe për këtë arsye ne duhet të jemi të rrept. Njerëzit e tillë se pari duhet të analizojnë veten e tyre që a i dalin sipas pritshmërisë së Mesiut premtuar sallallahu alaihi wasallam apo jo. Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam duke këshilluar thot, nëse burri nuk është i dëlir, kur mund të jetë gruaja e tillë? Nëse vet burri dëlirsohet, vetëm atëherë edhe gruaja mund të dëlirsohet. Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam thot, mos e këshilloni, mos e porosisni gruan përmes fjalës, por përmes veprës tuaj. Pra thot që nuk duhet të qortoni gruan me fjalë, por përmes veprave provojeni që ju jeni të dëlirë dhe çdo hapi juaj është sipas porosisë së Zotit. Atëherë pikërisht modeli juaj do të bëhet këshilla më e fortë. Jo vetëm gruaja, por kush ju pranon fjalën nëse ju keni vetëm fjalë dhe nuk keni vepra, nëse vet burri ka shtrembësi dhe gruaja është e para që është dëshmitare e kësaj për shkak të bashkëjetesës. Kur gruaja është e vetëdijshme se burri i saj nuk i friksohet Zotit, pse do t'i friksohet ajo? Në çdo çështje vepra është ajo që ndikon. Nëse burri çdo natë qohet dhe përgjërohet përpara Zotit të Madhërisëm, gruaja shikon një herë, dy herë dhe më në fund ajo e ndjen dhe ndikohet. Mesiu premtuar Islam thot që gruaja ka një ndjeshmëri, një veti që ajo ndikohet patjetër.
Edhe për të nuk ka nevojë për ndonjë shkollë apo për ndonjë fakultet. Sa më shumë të shikoj modelin e bashortit, aq më shumë ajo përmirësohet. Kështu që nëse dëshironi të përmirësoni gratë tuaja, kur shikoni dobësit, atëherë jepni modelin tuaj. Hazrat Mesih premtuar alayhi salam vijon që Zoti i Madhrishëm ka treguar që burri dhe gruaja vijnë nga e njëjta qenie. Është padrejtësia e burrave që u japin mundësi grave që t'ua gjejnë gabimin. Pra nuk duhet të ndodhë që gruaja të thotë se burri im bën filan gabim. Madje kaq shumë duhet të jenë të pastër burrat, saqë gratë edhe sikur të lodhen të mos arrin të gjejnë qoftë një gabim tek burrat e tyre. Atëherë gratë e tilla do të kushtojnë vëmendje tek besimi. Pra kur edhe sikur u lodh pra gruaja dhe prap nuk e gjeti dot në një dobësi tek burri vet, atëherë ajo grua do t'i kushtojë vëmendje fesë, besimit. Këtu shoh që gratë janë më shumë të delira se sa burrat disa herë dhe ato vinë dhe ankohen dhe thonë se burrat e tyre nuk u kushtojnë kaq shumë vëmendje besimit. Pra nga njëra anë kjo është pritshmëria e Mesihut sallallahu alaihi wasallam nga burrat që kanë hyrë në bejtin e tij dhe nga ana tjetër shikojmë që ka shumë burra siç u thash që më vinë ankesat nga gratë e tyre që ata burra janë të ngathët në namaz, jo vetëm në namaz me xhamat, por edhe në shtëpi nuk falin namaz. Dia e tyre e fesë është e dobët. Ata janë shumë burra të tillë janë të dobët edhe në kontributet financiare, shohin emisione dhe gjëra të kota dhe të pahishme në televizor apo në internet. Po ashtu ka edhe fëmijë të cilët ankohen për baballaret e tyre. Edhe burrat e tillë kur tentojnë të bëhen burra shtëpie, nuk bëjnë asgjë tjetër përveç se i shajnë dhe trajtojnë keq antarët e familjes. Pra në shtëpitë e tilla ose në disa shtëpi të tjera kur gratë i këshillojnë burrat, u tregojnë gabimet e tyre. Dhe në shtëpi ku fëmijët nuk po gjejnë edukimin e duhur, shkaku kryesor janë baballarët që ata nuk i japin kohën e duhur fëmijëve. Fëmijët vinë tek unë dhe më ankohen se baballarët e tyre nuk po kujdesen mirë për ta. Kështu që nëse dëshironi të keni qetësi në shtëpi, nëse dëshironi që breznia e ardhshme të jetë e pastër, atëherë burrat duhet të kushtojnë vëmendje ndaj sjelljes së tyre. Hazrat Mesih premtuar sallallahu alaihi wasallam duke i këshilluar burrat thotë që burri është imami i shtëpisë së vet. Nëse ai sjell ndikim të keq, sa shumë ka mundësi që shtëpia të psojë dëm dhe papastërti. Pra ndikimi i burrit, ndikimi i gabuar i burrit do të shtojë edhe tek fëmijët. Thot Mesih sallallahu alaihi wasallam, burrit i duhet që ai ti realizojë aftësitë e vet në kohën e duhur. Për shembull, zemërimi është një aftësi, por kur kalon kufirin, ai kthehet në çmenduri. Pra, zemërimi është në natyrën e njeriu, por kur njeriu burri sidomos e tepron, ai bëhet i çmendur. Mesiu premtuar Islam thot që ka shumë pak dallim mes zemërimit dhe çmendurisë. Ai njeri që zemërohet shumë, Zoti i Madhrishëm ja rëmben se ja merr burimin e urtësisë
Madje Mesihut Islam thot edhe sikur kundërshtari ti jetë përpara, edhe ndaj ti nuk duhet të zemërohesh. Edhe jo më të zemërohesh ndaj njerëzve të shtëpisë. Pra, ky është mësimi i Mesihut premtuar alayhi salatu wasalam, që edhe ndaj kundërshtarëve nuk duhet të jemi të zemëruar. Edhe këtë kriter duhet ta kemi në shtëpi. Dhe बस ये है मयार घर में बीवी बच्चों पर वो सब नहीं करना और ये pra नजर आ अगर कोई besimtari duke kundërshtarin nuk duhet të jetë i zemëruar dhe nuk duhet të nxjerr fjalë fyese. भी मोमिन के मुंह से Pastaj me njerëzit e vet sa i but duhet të jetë ai. Siç u thash që nga India, nga Pakistani dhe nga vendet e tjera më shkruajnë gratë ankesat ndaj burrave të tyre. Në këto vende sektori i edukimit, pra Zarat Islahu Irshad duhet të angazhohen, duhet të kushtojnë më shumë vëmendje tek programet edukative. Alhamdulillah, po bëjnë tabligh, po mësojnë dijen e fesë, por nëse shtëpit nuk kanë paqe, nuk ka asnjë dobi nga kjo tabligh. Si shikon gruaja burrin e vet, इस सब इल्म duke treguar këtë gjë, Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam thot që औरत की नफ्सियात gruaja shikon të gjitha fjalët dhe vetit e bashortit. Dhe ajo shikon, që ajo është dëshmitarja e parë që bashorti im ka këto veti, vlera të mira, siç bujarin, faljen dhe butësinë e tjera. जैसे सखावत Mundësia që ka një gruaja për ta parë njeriu e vet, pra burrin e vet, nuk ka në njëri tjetër këtë mundësi. Dhe për këtë arsye gruaja në gjuhën tonë thuhet se ajo është edhe vjedhse e sjelljes. Dhe vjen një moment kur ajo i vjedh të gjitha sjelljet e burrit. Thuhet se një burr, një njeri nga muslimani ishte bërë i krishter, edhe gruaja e tij ishte bërë e krishtere. Burri filloi të pinte alkool, edhe gruaja e tij filloi të njëjtën gjë. I dha liri, gruaja filloi të dilte pra e zbuluar në shoqëri, dhe burri pastaj e kuptoi që kishte bërë gabim, edhe ai u kthye në Islam, edhe pastaj i tha gruas së vet që edhe ti bëhu muslimane. Atëherë ajo tha se tani e kam të vështirë, sepse këto vese që më kanë ngjitur, këtë liri që kam gëzoj tani, nuk mund ta lëshoj më. Ky rast tregon një shembull të skajshëm që burri që ishte musliman u kthye ka kaluar në krishterim, dhe pastaj i shkeli gjitha porositë e Zotit, por ka edhe njerëz të cilët edhe pse nuk kthehen nga Islami, në emër e quajnë veten musliman, por në emër të lirisë përfshihen në një sër liksish, siç ju përmenda edhe më parë. Edhe duke e parë burrin, ose duke nga insistimi i vet burrit, edhe gruaja e sjell veten në shoqëri të lirë, të ashtu quajtur të lirë. Dhe pas sa një farë kohe burri mendon se gruaja i ka dhënë më shumë liri vetes, edhe kur ai tenton, dëshiron të kthejë atë përsëri nga liria e dhënë, fillojnë grindjet, madje rrihen me njëri tjetrin, edhe ndodhin ngjarje të tilla, edhe në vendet perëndimore ndërhyn edhe policia ose organizatat e të drejtave të grave ose të fëmijëve, prishin shtëpitë, fëmijët shkatrohen. Kështu që përpara se të prishen shtëpitë dhe të shkatrohen fëmijët, burrat e tillë duhet të kuptojnë përgjegjësitë e tyre, të cilat ata janë të ngarkuar nga feja islame.
në lidhje me të drejtat e grave dhe në lidhje me sjelljen ndaj grave, Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam thot, ashtu siç Islami e ka mbrojtur të drejtat e grave, asnjë fe tjetër nuk e ka bërë. Në fjalë shumë të shkurtra ka thënë, walahunna mithlu alladhi alayhinna, që ato kanë po aq të drejta sa kanë edhe përgjegjësitë. Kështu që kur ashtu siç burrat kanë të drejtat ndaj grave, në të njëjtën mënyrë edhe gratë kanë të drejtat mbi burrat. Por dëgjojmë sjelljen e disa njerëzve të cilët i kujtojnë gratë e tyre si këpucë të këmbës, edhe i shajnë, i mbajnë të mbyllura në emër të mbulesës, sa që duket sikur e kanë varrosur për së gjalli. Pra, aq shumë i shtrëngojnë gratë e tyre sa që ato mezi marrin frymë. Mesiu premtuar Islam thot se kurse Islami është një fe shumë e pastër, nga ana tjetër edhe gratë duhet të kenë kujdes që në emër të lehtësimit në mbulesën nuk duhet të kalojnë kufirin për t'i dhënë vetes më shumë liri, sepse vrehet se disa gra sa për emër mbajnë mbulesë, por veten e tregojnë më shumë. Kështu që edhe gratë duhet të kenë parasysh që ta mbulojnë trupin e tyre duke përmbushur kriteret e turpit, pra kriteret e hishmërisë, cili duhet jetë standardi i sjelljeve mes bashkëshorteve. Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam thot që bashkëshortet duhet të kenë sjellje të tillë sikur të ketë sjellje mes dy shokëve të ngushtë, ashtu siç gruaja është dëshmitarja e parë e burrit, pra e sjelljes së burrit, në të njëjtë kur ajo vet shikon se burri i saj nuk është i pastër, ai burr si mund të jetë i pastër me Zotin? Kur profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka thënë që khairukum li ahlihi, më i miri ndër ju është ai që është më i miri ndaj familjes së vet. Pra, ky është ai kriter, ai standard që duhet ta ketë çdo burr. Pastaj burrat kanë përgjegjësi edhe si prind, edhe këtë duhet ta kuptojnë ata. Ata le të mos kujtojnë që kjo përgjegjësi takon vetëm nënës që t'i edukojë fëmijët. Pa dyshim, deri në një farë moshe fëmia më shumë qëndron rrin me nënën në vitet e para të jetës, dhe pikërisht në atë kohë nëna luan një rol shumë të rëndësishëm në edukimin e fëmijës. Por megjithatë, burri, babai nuk mund të lirohet nga përgjegjësia e vet. Edhe ai duhet ta luajë rolin e vet me përgjegjësi për edukimin e fëmijës, sidomos kur fëmia bëhet djali, sidomos djemt kur arrin në moshën 7 a 8 vjeçë. Atëherë ata kërkojnë vëmendjen e babait, sidomos në shoqërinë perëndimore ku fëmijët kanë më shumë prirje që të gjejnë një rrugë të gabuar. Edhe këtu do të përdoret e njëjti kriter që baballarët, pra burrat, si baballar duhet të japin shembullin e tyre përpara fëmijëve. Baballarët nga njëra anë duhet t'i nderojnë fëmijët e tyre në mënyrë që fëmijët të bëhen të virtytshëm, nga ana tjetër të kenë vëmendje të thellë ndaj veprimeve të tyre, që ata të jenë të mbrojtura nga ndikimet e shoqërisë. Pastaj qëndrimi i baballarëve me fëmijëve u jep edhe një ndjenjë mbrojtëse. Shumë fëmijët ankohen për
sjelljen, më falni, shumë baballar ankohen për fëmijët e vet duke thënë që ata hezitojnë dhe ata kanë filluar të gënjejnë. Kur baballarëve të tillë u thuhet që të rini sa më afër fëmijëve, krijoni lidhje të ngushtë, miqësie me ta, në përgjithësi u vure që fëmijët e tillë filluan të përmirësoheshin. Kështu që fëmijët kanë nevojë të kenë ndjenjë mbrojtëse nga shoqëria e jashtme dhe për këtë duhet që baballarët të kalojnë pak kohë edhe jashtë me fëmijët. Dhe përveç edukimit ata duhet të luten shumë për fëmijët e tyre dhe kjo është shumë e rëndësishme. Ata duhet të kushtojnë vëmendje edhe për edukimin fetar të fëmijëve. Frutat e vërteta të edukimit në të vërtetë vijnë nga Zoti i Madhrishëm, por megjithatë njeriu duhet ta bëjë pjesën e vet të përpjekjes, duke treguar si duhet të edukojmë fëmijët dhe sa shumë duhet të lutemi për ta. Në lidhje me këtë Hazrat Mesihu premtues sallallahu alaihi wasallam thotë, udhëzimi dhe edukimi në të vërtetë është në dorën e Zotit. Pra, në të vërtetë Zoti është ai që të tregon rrugën e drejtë. Por thotë, nëse teplojmë duke insistuar fëmijët për diçka të caktuar, i ndalojmë për çdo gjë dhe i qortojmë ata, tregojnë që ne vetveten e kujtojmë si sundues të Zot për t'i udhëzuar dhe besojmë se do të arrijmë të sjellim fëmijët në një rrugë të caktuar. Ky është një shirk i fshehtë. Antarët e xhamatit ton duhet ruhen nga kjo. Më pas, duke treguar për veten e tij, ai shtoi: "Për fëmijët e mi unë lutem shumë. U mësoj rregullat kryesore të sjelljes duke i këshilluar të i zbatojnë." Pra, tregon se cili është mësimi ynë, cilat janë rregullat e jetës, edhe për këtë u kushtoi vëmendje, thot Mesihu ibn Islam. Më pas, gjithë mbështetjen time e kam tek Allahu i Madhrishëm. Fara e mirësisë, nëse do ta ketë fëmia, do të lullzojë në kohën e vet. Thot Mesihu ibn Islam. Kështu që duhet të mbajmë mend që kur Hazrat Mesihu premtues sallallahu alaihi wasallam thotë se ne lutemi, pra unë lutem, atëherë standardi dhe niveli i lutjeve të tij ishte shumë i lartë. Dhe kjo gjë nuk është e vogël. Për të arritur këtë standard kemi shumë nevojë të përpiqemi. Kjo nuk është diçka e vogël. Baballarët duhet t'i kushtojnë vëmendje kësaj pike. Si baba, sa shumë duhet t'i kushtojnë vëmendje edukimit të fëmijëve. Në lidhje me këtë, Hazrat Mesihu premtues sallallahu alaihi wasallam thotë se disa njerëz mendojnë që të lënë pasuri për fëmijët e tyre. Unë çuditem që ata shqetësohen për të lënë pasuri fëmijëve, por nuk shqetësohen që fëmijët të mbeten të dlirë dhe jo të ligë. Ata as madje nuk vrasin mendjen e as nuk shqetësohen për të. Disa herë njerëzit e tillë grumbullojnë pasurinë për fëmijët e tyre, duke mos u shqetësuar për edukimin e tyre. Në jetën e tyre shohin shqetësime nga fëmijët e tyre dhe shikojnë që pasurinë që e lanë me gjithë farë mundimesh, me çfarë farë rrugësh, ajo shfrytëzohet nga fëmijët në rrugë të këqija. Dhe thot Mesihu ibn Islam, sprova nga fëmijët është një sprovë shumë e madhe. Nëse fëmijët pra janë të dëlirë, nuk ka nevojë për asnjë shqetësim tjetër, sepse Zoti i Madhrishëm thot wa huwa yatawallas salihin. Domethënë, Allahu i Madhrishëm vetë kujdeset për të dëlirët. Kështu që
Nëse fëmia është i ligë, edhe si kur të lësh miliona lek, ato do të prishen nga fëmijët e tij. Ai që vepron sipas porosisë së Zotit, ai lirohet nga shqetësimi nga fëmijët. Prandaj ka shumë nevojë që të lutesh shumë për fëmijët e tu. Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam thot që kur njeriu do të lutet shumë për fëmijët e tij edhe do të përmirësojë veten e vet në radh parë, Zoti i Madhërisëm do të bëhet kujdestari i fëmijëve të tij. Pra, Hazrat Daudi alayhis salam ka një thënie, thotë që un kam qenë fëmijë, jam bërë i rritur, pastaj tani jam plakur, dhe gjatë gjithë jetës time nuk kam parë një njeri që ka pas takva dhe ai të ketë lypur në për rrugë dhe fëmijët e tij të kenë lypur në për rrugë. Pra Zoti i Madhërisëm kujdeset jo vetëm për atë njeri, por për edhe brezat e ardhshëm të atij njeriu. Kështu që për të përmbushur të drejtat fëmijëve, së pari duhet të përmirësojmë veten sipas mësimeve të Islamit. Dhe vetëm atëherë edhe brezi i ardhshëm e ndjek të njëjtën rrugë dhe bëhet prehja e syve e prindërve. Mesiu premtuar Islam thot që bëhuni edhe vetë të dëlirë dhe lërni një shembull të mirë edhe për fëmijët dhe lutuni sa më shumë që fëmijët të bëhen të dëlirë dhe ashtu si shqetësoheni dhe lodheni për të lënë pasuri fëmijëve, shqetësohuni edhe për t'i lënë pas fëmijët të dëlirë. Por për këtë është e nevojshme që së pari të përmirësoni veten. Nëse ju do të bëheni njerëzit me takva të nivelit të lartë, edhe nëse ju do të arrini ta kënaqni Zotin, atëherë mund të besoni që Zoti i Madhërisëm do të sillet mirë edhe me fëmijët tuaj. Islami nga njëra anë thot pra meshkujve që pra baballarëve që të kujdesen për fëmijët, në nga ana tjetër edhe fëmijët i edukon që ata të kujdesen për prindërit. Kur fëmijët të rriten, pra të arrijnë në moshën e pjekurisë, Islami u mëson që të kujdesen për fëmijët, për prindërit. Këto janë hallkat e lidhjes farefisnore dhe të cilat krijojnë paqe në shoqëri. Sa shumë është e rëndësishme kujdesi ndaj prindërve, këtë gjë çdo besimtar duhet ta di. Një fëmijë kur të rritet, si duhet ta përmbushaj detyrimet ndaj prindërve, duke shpjeguar këtë, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha një herë, dhe këtë na e transmeton Hazrat Abdullah bin Amr, që një njeri erdhi tek i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe i kërkoi të lejonte të shkonte për xhihad. Profeti e pyeti, a i ke gjallë të prindërit? A i tha po. Atëherë shko, kujdesu për ta, ky është xhihad për ty. Pra, kaq shumë është i rëndësishëm kujdesi ndaj prindërve. Ne këtë gjë mund ta kuptojmë nga ky rrëfim. Jo vetëm kaq, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam porositi që njeriu të kujdeset edhe shokët dhe miqtë e babait. Thot i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam thot se mirësia më e mirë për njeriu është që ai të kujdeset dhe të ketë mirësjellje ndaj miqve të babait kur babai nuk është në këtë botë. Dhe një rrëfim tjetër thuhet se ky rrëfim është
rrëfyer nga Hazret Abu Usaid Siyadi që ai thotë që ne ishim pranë të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam kur nga fisi i Bani Selma erdhi një njeri dhe e pyeti të dërguarin e Allahut: "O i dërguari i Allahut, pas vdekjes së prindërve, çfarë mirësie mund të bëj unë për ta?" Ai tha: "Po, patjetër që ka. Lutu sa më shumë për ta, kërko falje për ta dhe premtimet që ata kanë bërë ndaj dikujt përmbushi dhe sillu mirë me të afërmit e tyre ashtu siç ata janë sjell mirë me ta dhe nderoji fëmijët dhe miqtë, shokët dhe miqtë e tyre." Pastaj një herë tjetër i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha që ai që dëshiron të ketë jetë gjatësi dhe t'i shtohet pasuria, let kujdeset shumë mirë, let kujdeset mirë ndaj prindërve. Kështu që fëmijët nuk janë për të përkthelur, madje edhe ata kur të rriten kanë ca detyrime dhe edhe prindërit kanë disa të drejta ndaj të drejtat e tyre nga ana e fëmijëve pas martesës, sidomos burri duhet të ketë, pra fëmia duhet të ketë kujdes ndaj kësaj porosie dhe nëse njeriu me urtësi kujdeset edhe për gruan, gjithashtu edhe për prindërit dhe po ashtu me urtësi i tërheq vëmendje bashortes që të kujdeset për vjerit e saj dhe po ashtu edhe ai vet kujdeset për vjerit e tij, atëherë unë besoj që grindjet dhe pakënaqësitë vetvetiu shuhen. Disa herë kundërshtimet lindjen edhe për shkak të fesë, disa antar të xhamatit që kanë pranuar xhamatin vonë, kur të afërmit e tyre nuk e kanë pranuar, bëjnë pyetje të tillë se si duhet të kujdesen për prindërit e tyre kur ata nuk janë në rrugën e drejtë. Një herë ndodhi që në Batala Hazrat Mesiu Premtuar Sallallahu Alaihi Wasallam ishte me Sheikh Abdurrahman Sahibin dhe Mesiu Premtuar Islam pyeti për të atin e tij, i cili nuk ishte, jo vetëm që nuk ishte ahmedian, por nuk ishte as musliman. Mesiu Premtuar Sallallahu Alaihi Wasallam e këshilloi që të lutej sa më shumë për të dhe tha që ai duhet të sille më mirë se sa sille më përpara me të, në mënyrë që ai t'i tregojë babait të vet mrekullinë e moralit të Islamit. Thot Mesiu Premtuar Islam, mrekullia e sjelljes është ajo që kurse si nuk mund të rrezohet. Dhe thot i tha Mesiu Premtuar Islam atij që ndoshta përmes teje babai jot do të ketë vëmendje ndaj Islamit. Në çdo çështje ku nuk pengon feja, duhet të kujdeseni ndaj prindërve. Kështu që me shumë urtësi dhe me shumë butësi duhet të kujdesen ahmedianët e tillë ndaj prindërve të vet që nuk janë ahmedian. Duke treguar një tjetër ngjarje ku edhe babai është musliman, por nuk ishte ahmedian. Një njeri pyeti Mesiun sallallahu alaihi wasallam duke thënë që Hazur, Zoti i Madhërisëm ka porositur që ne të kujdesemi për prindërit, por prindërit e mi janë shumë të pakënaqur nga unë që nga momenti kur unë jam nisur për Kadian për të bërë bejtin e Hazurit, aq shumë sa që ata më thanë kur po dilja nga shtëpia që të mos kisha as letërkëmbime me ta dhe të mos shikoja në njëherë fytyrën e tyre, edhe as ata nuk kanë dëshirë të ma shikojnë fytyrën. Në këtë gjendje, si mund të zbatojë porosinë e Zotit për të kujdesur ndaj prindërve? Mesiu Premtuar Sallallahu Alaihi Wasallam tha që mu aty ku Zoti i Madhërisëm porosit për kujdesin ndaj prindërve, gjithashtu thot
ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. Që Zoti juaj e di më së miri se çfarë ka në nefsin tuaj, pra në shpirtin tuaj. Nëse ju do të jeni të dëlirë, atëherë ai padyshim që do t'ju fal shumë. Thot Mesih ibn Islam që edhe sahabët e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam kanë hasur vështirësi të tilla që për shkak të ndryshimit të fesë ata ishin shkëputur nga prindërit. Kështu që edhe ju gjithnjë të jeni i gatshëm për të kujdesur për prindërit, ju do të gëzoni shpërblimin e niyetit tuaj. Nëse ju jeni larguar për shkak të ndryshimit të fesë dhe për shkak të Zotit, atëherë ju do të tërhiqni pëlqimin e Zotit. Mbajini mend se kjo nuk është një çështje e re. Edhe Hazreti Ibrahimit alayhis salam i ndodhi një gjë e tillë. Sido që të jetë, Zotit duhet t'i japim përparësi. Kështu që Zotit i jepni përparësi edhe përpiquni që të keni që kujdeseni ndaj prindërve dhe të luteni për ta dhe të mbani të pastër niyetin. Kështu që shumë njerëz të tillë edhe sot më pyesin si mund të kujdesemi prindërit kur ata nuk kanë kontakt me ne. E këtu ata mund të kenë përgjigjen e tyre. Kështu që mashkulli ka detyrime të ndryshme sipas pozitës së tij. Dhe burrat duhet përpiqen ta bëjnë shtëpinë në atë mënyrë që saqë ajo të jetë vatër e paqes dhe dashurisë. Një burr është burr ndaj gruas, është baba ndaj fëmijës dhe është fëmia ndaj prindërve. Burrat kanë edhe pozita tjera, por këto janë tre kryesoret. Dhe njohshmëria e shtëpisë varet shumë nga këto tre pozita. Kur këto mbahen fort dhe në mënyrë të qëndrueshme, dhe kur në këto pozita përpiqemi të sjellim bukuri, atëherë do të shikojmë paqen e shtëpisë. Allahu na mundsoft të gjithë ne për të bërë këtë gjë. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.